Ka vite që çdo ditë duhet të kaloj në këtë rrugë, në gjendje as pak të mirë. Kjo pasi kërkesat e banorëve të fshatit Livosh të Gjilanit për shtrimin e saj nuk u përmboshen asnjëherë. Për këtë arsye, ata janë detyruar që me forcat e tyre ta rregullojnë ko pas kohe. Kemi shumë vetë pra një mujë, po prapë po dëmtohet. Kjo rrugë asnjëherë nuk orë kërkosh. E kjo po sjell edhe dëme tjera. Një zhurmë me madhe edhe faktikisht e ndola kerën pashi veç vaji kishte fillu me dalë edhe pashi diçka ka prishe, normal që prej gropave. Por me problem se makinat mos shtrimi kësaj rrugë po del të jetë për nxënësit e këtij fshati, të cilët e shfrytëzojnë atë për të shkuar në shkollë. Shpesh herë kur nisëm për shkollë, bëhem me baltë dhe kur shkoj në shkollë ka probleme. Sipas komunarëve, asfaltimi kësaj rruge do të bëhet shumë shpejt. Rruga ka hyrë në prioritetet tona për këtë vit maksimalisht fillimin e vitit tashëm. Është buxheti është. Mjetet janë, vetëm presim tash tutjet të fillojnë me procedurat e prokurimit për me shpall. Derisa kjo të ndodh, qytetarët duhet ta durojnë gjendjen aktuale të saj.